Edhe më përpara që kemi qenë kooperativë, me fjalë, gjithë kuadrët, gjithë ataja, ka patru këtu bazën, në neve. Për babaj nuk ka deshur kur, me fjalë, që për të lenë fshatin. Sa që gjallë, thoshte që jam tim gjallë unë, nuk duhet largohen e që këtu. Edhe ne qëndruam, pas dëshirës të tia. Po jeta në Krushov si është, me fjalë, me qëfar angazhohen e këtu? Po qëfar angazhohen, në dimrit, ta që ja punojmë beharit, mbjellim këto kopshet që kemi. Dhe dimrit, pas a largohemi. E shumë e vështirë, me fjalë. Dimrit bëjmë vetëm këto, do më thënë, punizimet, shqitjene malit. Që porosit që kemi, dhe të dhe marri malin dhe qojmë, do më të në kërë. Ta shi, dhe ajë, punojmë 3-4 muaj i prodhojmë këto, i magazinojmë këtu, edhe këtu ri, do më thënë, patate arri e freskët, dhe në maj, do më thënë, si që shkurt në shtator. Dhe i kemi të porositur në lokale, këshu, do më thënë, jo këshu të dalim në trek të lidhë, dhe në punë të majt, që trekojmë patatet. Dhe pasaj si gjithmonë, do më thënë, dimit nuk banojmë, këtu bëjmë vetëm në fjeshtë atë treqin e malit, që shesim, dhe arit vinë, edhe si klinë këtu, edhe punojmë, e kemi si pasion, punën, se tani jemi në një moshë që s'mund të fillojmë punë tjetër, qarë punë do fillojmë tani neve, dhe duke pasu klientelën e ngritur, dhe duke pasu një marrëdhënie mirë me klientelën, dhe ata kënaqen me prodhimin tonë, dhe neve sikur na nxitin për punë, me fjalë kur janë ata të kënaqur, dhe vërtet produkti patates është produkt i veçantë këtu në tërë zonën e Shqipërisë. Jo në Shqipëri, po edhe kudo. Bile edhe në Greqi marrin patate nga këtu. Konsulata greke, për shembull, që këtu ishte një diçka që nga të gjithë vizitorët që kanë ardhur se këtu të ku në kanë edhe francezë tash viteve. Plus kemi bërë eksperimente lidhe me patate nga Franca, nga Holanda. Kemi bërë eksperimente. Dhe kishim duke pasur edhe teorinë edhe kishim bulmetin, djathin, kosin, salçën këto. Edhe vlerësonin si nga prodhimet më të mira, që që keni dalë neve. Kudo që keni vajtë, të thoshin, të thënë këtu që nga gjera dhe veçanta. Edhe babaj këte kishte si pikë, do me që për gjera që beshin të shishme të veçanta këtu, që të mos a largoheshe. Edhe vërtet, këta francezët kur vini këtu, thoshin vetëm që s'ka dhomë për të fitur, se hotel se nuk vinë në Vosko, po thoshin vinë rinë këtu, për të gjera që janë këtu. Mi po, ne patëm shumë të shirë, u që shumë pasion, për të bërë diçka këtu, mi po duke qenë të papuqishëm, si mund të them, edhe do përëm si që nga komunat ose bashkia e të vlerësonin në fshatin, do përëm nuk ka pasur kështu interes. Jo interes, po duke mos qenë shumë banorë, nuk e dinë si më sa të vota, po sa di makina këtu në vend, që të beta e struktura e fshatit njërë, që do ndërtosh një diçka të posë të një makina këtu të zbëndë dje. Unë desha të bëna një riparim kuzhine, solla një pagova 300.000 lekë apo 200 kg granile, nga kërkova atje në bregu i vareve që e themi neve, a gjusë më nuk mërë, të dhe i këmë lekë atë kote dhe gjithë vera. Përsa kur vjenë makina në vend, bën një diçka, se shumë funksionon, së mundu të mbaj unë me kalta që jetë gjavorin, që ndë. E dhe pasaj, duke pasur si pasion, neve u mundua me forca me shumë, pasaj duke ikur edhe mosha tani e shikojnë që është një pa shpresë. Jo edhe neve e shitëm lektorinë, merrem vetëm sa përmbiet, si do të përjetuar domethënë me patatën e këto. Neve nuk mund ta lëmë as edhe një ditë shtëpinë. Kush e di do Zoti, po u bëm edhe nga gjendja ekonomike më mirë, e do ta bëjmë shtëpinë akoma më të mirë, që nga themeli do ta prishim e ta bëjmë. Bile edhe fëmijëve u themi, qoftë se u jepet mundësia, duhet mos e lini, do të thënë se ato 5 ditë që të bëni pushime, më mirë se që bëni këtu, do të nuk i bëni asnjë vend tjetër, do të thënë që të jeni edhe pa shpenzime, edhe si klime, edhe si ujë, në gjitha drejtimet. Edhe si ajër, se kur të shtenë njëri, do të thënë që uji i vërtet është i mirë, po kur e tia të peburimi, do të thënë që ja të kumburon. Se vërtet mund të jetë në një land malo, po qoftë sillet në një çezë më lart, në tubacione përsëri nuk quhet uji origjinal. Se kur e pi aty në burim, aji është uji original. Edhe plus që nuk ka është një vend që nuk ka shpërkatje, që unë patatja nuk ka si loj shpërkatje, asë për buborec nuk shpërkatje, plus për edhe vruke edhe kimikate gjëra tjera, vetëm e pi organikë.
Dhe kjo patate e rom për shembull e shkulim në shtatore, neve rom deri në fund të majit qershor, domthonë. Rinin mirë kemi kaluar, se gjithmonë në fillim emigronin njerëzit që vuanin, shumë në 90. Njerëzit që s'kishin, jo s'po them tanin buk ose shinin keq, se ne kemi bërë një jetë të mirë, edhe më përpara. Për shembull, unë nuk po them të mburrem, po kisha një nenë shumë nikoqite që kurdo që vinja me orkestrën, më binte ato plaçkat grenzë. Domthonë grenzë i themi tekurosura, i mbante shumë kështu. I binte oborrit ajo rrugës, s'kishte asnjë grua në fshat si tash. Dhe duke qenë i tillë, do ashtu, nuk e brasik në fshat se nuk vuanja, ashtu. Pavarësisht që nuk mundesin ashtu nga ekonomia.